Ja po e thyrë të sokakut marve. Gjithmonë e kam pytur veten, ça duhet të ketë një sokak që të quhet i marve? I kam dhënë shpjegimin që kam mësuar nga Kadareja. Ta them fjalë për fjalë, madje si ka thënë Kadareja për këtë qytet, për qytetin e tij, qytetin ku lindi. Qytet sikur ka dalë nga ëndra. Nëse rrëzohesh në një rrugë, papritur përfundon në çatin e një shtëpie. Andaj janë të marrë këta njerëz, se janë hiperaktiv, janë super energjik. Edhe kjo është shtëpia e ati që e tregoj qytetin, se një qytet mund tjetë, po nuk u tregua, harohet. Kështu që duhet t'i falesh, duhet lutesh për Kadaren, duhet krenohesh për Kadaren. Djalin që lindi në këtë shtëpi, iku basi mbaroi shkollën e mesme, për të mos ikur kur. Jam e sigur, nuk a ikur kur ka këto tritare dhe ka kjo derë, ku tregoj Gjirokastrën edhe në përmjet Gjirokastrën në gjithë botës. Këtu me erdhen si në jehon të gjitha. Qa më kanë thënë, qa kanë dëgjuar, qa di. Për shumë, Robert Els, nga thënë e intervist, jeni me fat që shkruani gjuhën e Ismailit, Shqipen e Ismailit. Edhe unë këtë shkrova të kë libri i përshtypjeve, ku shqiptar të vegjël, shqiptar të rinj, i thoshin o yll. Yll është në fakt, yll i Gjirokastrës. Kur kam qenë në Berat, thosha, si se pati një Kadare Berati që ta tregoj. Gjirokastra e pati këtë fat, edhe jo vetëm ajo, e pati gjithë Shqipëria. Ismail Kadare lindi në këtë shtëpi për të mos ikur asnjëherë. Këto dritare, këto oda, këto gjithçka i mori me vete dhe i tregoj në mira faqe, në qindra libra, në mira gjuhë. Njeriu që na bën krenar, njeriu që e duam shumë, edhe që nuk ka si ta di sa shumë e duam ne. Kjo është shtëpia e Ismail Kadares. Kur të vish këtu, eja për kënaqësinë tënde. Eja edhe preke. Preke gurin, drurin, prek kujtimet. Prek një kohë kur lindi Kadareja, Kadareja i madh.